Që, vlla, njeri drejt, që s'shko me bo dëm venit vet, nuk shko me votu atje shkije, rren trus, kepe në shpit vet, që unë këty, nëzet, dal në Ballkan këty, edhe i cigare, shijoj natyrën në Ballkan, as s'ka problem, as nuk kam me prit, aty as më kallat autobusi u, as askeri, as sa ndeshja, sa gazepi, e që, çka bot? Shku t'ja thyt në rrojt. Albinit me këtë ata zagarët e zagaricat, ja thyt në rrojt, ha çka vetë që tash thuj, a i bjen men për ju, po i pasha Zotën krejt me cof udhës, pas porës i jap. E, qështu? Nuk e ngajshin pa cenur. O, piskato, mani bre, mas shkani bre. Hiq tina bre se. Jo, thesha kanë me kop, vallahi, herë do kur do Amerika se ky meta sa ne, as knetash. A me Rusi e me Serbia, me Amerikë, do të mi do 10 e 10. Tash mi thonë aty në smoj, Rusisë edhe Serbisë, s'guxon. Me thonë këty në smoj, s'guxoj se sigur një tap, ku qonin sa ba se keni mo aty. Lepe, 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 badihava, lepe sa dush, si kur në Venezuelë. Tash po shpresoj që mas Venezuelës është Kosova në pyetje. Mu ma me mërmene që është. Edhe që është niva, edhe diçka po ju kallzoj, lajme tash sa janë të vërteta s'di, krejt këta që kanë votu, këta jashtë që janë, me emën e mbiemën, po do ishim i bo marrëveshjen me i kthy në Kosovë. Me i kthy, me ha, jo, keni dasht baba atje, shkoni të baba ju, tash, që po rrini ka. Kufë që janë këto lajme cakta, është lajmi më i mirë që i kom ni najherë. Inshallah është e vërtetë.